Все? Пік займіть. Сидій, давай. Шала. На оти перегерт пар кейт кукуші ми смако. Ми фіту тірт. І на гонгра. Паша, зовти не гавал команду на неї, та дженак. Все ж помна. Займ рад мані, чекі ми фіту. І шала бе, і шала. Ну, псі, я ту базі, що дебел, там усі мерга займат. Ми ж по Марку Джон. Сакі ми фіту. Сенту Марс, мой гоян. Ndryshojnë senet, ka dreja pat ma shumë, ti dole më naltë. Edhe këtu ndryshojnë, është më stani. Shalla. Që këshire të kime thamë bravo të. Këtu më vajtin mua ti, kusht të me mesi pëtën sa me hejtë të tonë. Ku? Këtë në vajtë adi sa me nëllë. Aha. Normal. Allah i nati për me më vjetës, me bo me dole ndreja më naltë sanë. Po, Allah. A e edhe këtjertë kur kanë shku, tash s'dijet se cili publikin e vetë. O, një, një, o, sonet, një ato më më një zëjmë asaj të lizës kanë me vëtu sa ti nejtë ga. Pa. Për që ata? Ja, se edhe për të Marsejle s'ku menu kadrijen, pa ju, se të Marsejle ka më shumë se liza vota, kësi, publik. Ko e dy vëtë sonet? Që e pushihën sonet. Se vësej, se të li ko atat vetë. Nëshë nëse ju ka thonë vëtë anë Andrejë. Në vëllaj. Vëllaj natin vje për me. Ska drejë. Nga. Valla, s'ma ka marrë me jetë që unë e talë. Ka s'ma kur heq. Ka marrë me nësë pa ejna, unë që po thamë se... Ka hu pa ejna, këj me qëtë rastin. Që pa jednohën, pa pajtohën, se s'të marrën më për serios njerësët. Edhe sot, si më së të mbejre diku shije, kam ishti në qaundë. Edhe tak shije, si dvere vedatin e se tja apë ku fajrin. Ma qënë të shvije. Me te ishën? Laj natëm vje, me dole Andreja për me. Qësa ere? Po, valla. On shte sejnë se që s'ka pon kur zhon. Tru shtë të vejtë, atë s'ka hikë. Jo, si më stanë, mu ish Andreja në në pëton t'i jashki me dalë. Po, i ka të rjes dalë, po shnash. Shalaj mu në Andreja. Tri dit e fundit, mu dhe shprova dhe s'ki që bon. Edhe hajde apetë sa me të një s'ma hon. Osa mes, s'kam dash me të ngutë, vëlla, se me të pas ngutë që shtu, no. Me qësina për, asë, ati që shkëshmi rejës, ati. Po më vike kjeqë, vëlla, pila. Për shka? Me bënë që shtu debati. Su më bënë me kurkanë, për fillimit. Ajë, disa kishmi rejës, ati. Për shka? Në veqë unë e tina për prajme ishmi fërë. Po, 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 ma mirë jo. Në pasë respekt. Pe di, edhe unë më nuk kejti këmë respektu. E ki pa, me ka një menu, i këmë nërejsh raportit minë herë, se s'ta bëho në këtë, dhe tipin e ka mëne që nuk, e bide, kur t'jam me një ven, nuk mëj me nejti dhënu shumë. A di se sa metë, me bank, me ardhe një herë, a di besë me krejt, me krejt, në fush ka me shku. Qysh me ardhe një herë? Me që me ardhe një sezon. Ka sezon në pest, a fet me hinja? Jënë sezon e pa një sërë në gjavë, ose një që shta baba një vjetë përshojnë. Po moni me të me hinja peta? E, me hinë në gjavë, së në përshojnë. Ajë ti besë shka baj që të jetë. Qa? Rajë zi